Adrian Balliu, 44 vjeçari shqiptar, akuzohet se ka vrarë me thikë në zemër bashkëshorten e tij Valmira Balliu, teksa dy fëmijët ishin në gjumë. Ngjarja u shënua mbrëmjen e semërkurës në Gjenovë të Italisë pas një debati me çiftin shqiptar. Mësohet se 44 vjeçari Balliu ka debatuar ashpër me bashkëshorten 30 vjeçe dhe më pas se ka qelluar me thikë në zemër duke lënë të vdekur. Ka qenë vetë autori i këtij krimi makabër, ai i cili është vetë dorëzuar te karabinierët italian, ndërsa motivet e ngjarjes mbeten ende të paqarta. Do tjetë rëfimi i 44 vjeçarit në polici që guxoi të vriste nënën e fëmijëve të tij ndërsa dy të miturit flinin për të zbardhur krimin. Një plagosje me armëzjarri u shënua mbrëmjen e semërkurës në kryeqytet. Fatmir Kovaci, roi i qendrës së jetimeve, ra prej një atentati me armëzjarri ndërsa udhëtonte me makinën e tij. Ngjarja u shënua rreth orës 20:30 minuta në zonën e njohur si Pallati Meshigjeta në rrugën e Kavajës. Dyshohet se atentatori, identiteti i të cilit ende nuk dihet, i ka zënë prit Kovacit dhe ka qelluar atë disa herë. I plagosuri rreth 28 vjeç është dërguar me urgjencë për në spitalin e traumës, ku ndodhet në gjendje të rëndë. Ndërkohë policia ka ngritur disa postbloqe për identifikimin dhe arrestimin e autorit. Dy persona kanë gjetur vdekjen mbrëmjen e semërkurës si pasojë e dy aksidenteve të ndodhura brenda një harku kohor të shkurtër për rreth 30 minuta në qytetin e Lushnjës. Raportohet se aksidenti i parë ka ndodhur në fshatin Zëng në zonën e quajtur si pushimi i shoferit, ku viktima është Agron Taullahu, 47 vjeç. Ky i fundit ishte duke udhëtuar me motor teksa u përplas nga një traktor dhe ka gjetur vdekjen e menjëhershme. Ndërsa aksidenti tjetër është regjistruar në aksin Fier Lushnje, ku automjeti ka goditur për vdekje një person, identiteti të cilit ende nuk dihet. E gjithë ngjarja nisi fill pas përplasjes së një motori me një biçikletë, ku përpasoi drejtuesi i biçikletës, ka përfunduar në rrugë dhe u shtypur më pas nga një automjet. Sipas informacioneve, si drejtuesi i motorit ashtu dhe ai i makinës janë larguar nga vendngjarja duke mos i dhënë ndihmën viktimës. Policia ndërkaq po punon për identifikimin dhe kapjen e tyre.